Bedingungen sind es auch studiert. Ayo konchu cha ya mama mira che kapos tama. I miss her every day. Shumë thjesht. Më mungon shtotet sote. U mërzit shumë. Kove të fundit apë den, se ka diq, nashta ka diq që ka më shku edhe se ka poshtë. Ka pash me net. Ka me na pa të rrit. Sti, kisha pas qef ajo me këthy këto, apë dhe marrë dhe njëherë, përsh me pa dhe njëherë, po, tam. Bir rüzgar gibi gelip geçtin hayatımda.